Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marr një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Dhimbjet e gjurit tani mund të trajtohen në shtëpi, ndish një këto, kura dhe do të vini re në ndryshimet be fasueshe. Dhimbjet e gjurit mund të prekin njerëzit të moshave të ndryshme dhe shpesh prekin sportistën në veçanti, pas janë në njët më të ngarkuare në shumicën e disiplinave. Kur dhimbja bëhet shumë intensive, do bësue dhe nuk larguhet është e nevojshme të kërkoni kujdesin mjekësor që mund të hetoj e shkakun dhe të përcaktoj të rajtimin e mund shumë. e të ershme në disa raste mund të bëjnë të mundur shmangin e pasojave më të këqia që mund të ndollin kur dhimbja bëhet kronike. Simptomat e një sëmundje ose një traume, dhimbja e gjurit e quajtër gjithashtu, Gonalgji është një simptome që bëhet me dukshme kur ka një sëmundje ose një njarje traumatike. Duke që nëse dhimbja e gjurit mund të lidhet edhe me patologi të shumëta, e timi tyre më pas mundëson të më specifike. Sa më erë të ndryrjë mjeku, aq me lehtë mund të menagjohet dhimbja dhe aq me i sukses që mund tjetë të trajtimi. Simptomat të tira të mund shme shfaqen së bashku edhe me dhimbje. Dhimbja e gjurit pakar shumë është e rënd, shpesh nuk është të simptome vetme që shfaqet kur ka një problem. Mund të kjetë gjithashtu e ndje ngur ose për qëndru e shmëri të kyqeve duke quar në skuqet të lokalizuara në zona. Të gjitha këto simptoma mund të shfaqen pas dhimbjes duke u shfajqen nga dalë dhe gradualisht. Por cilat atë janë shkacit e dhimbjeve të gjurit? Shkacit e dhimbjeve të gjurit mund të jenë të shumë ta më të zakonçme janë traumat Proceset e rritjes, inflamacioni, proceset e degenerimi të kyqeve dhe të kërcit, do bësia e muskujve stabilizues të koshës dhe legenit, sidomos edhe problemet të ndryshme të shëndetit kockor. Shka qëtë më të mundshme të inflamacioneve dhe lëndimeve? Në prani të inflamacioneve dhe dëmtimeve, shkaktarët kryesor të këtyre problemeve janë të rëzisht, dëmtimet e lidhura me kryqezimet, frakturat dëngjurit, thyerje tibiale, gjithashtu traumat ose degenerimet, këputjet të tëndinave, pateles dhe shumë problemet të tjera që ndikojnë në drejt për së drejti në aspektin tua e shëndetësor kundur problemeve të kyqeve. Disa nga shkajqet e shfaqe së dhimbjeve të gjurit mund tjenë artriti, osteoartriti, artriti reumatuit, artriti septik, bursiti, ciste dhe gjurit frakturat të cila ndikojnë edhe në shfaqen e problemeve të ndryshme shëndetësore. Për të trajtuar dhimbjet mundet të edhe të keni kujdesin e mjekësis alternative të cilat mund të rezultojnë në shumë efikase. Për shumë mund përdorimi vaj dhe kokosi dhe piperi dhe kush djegës mund të ndihmojë shumë nga sa mund të a imaginoni. Piperi i kush ka këtë ndjesit të ngrohtës rëtë zonës së gjuri duke reduktuar dhimbjen dhe entjen. Ju duhen 2 lukë me piper të kuqin, një lukë me vaj u dhiri i përzjeni përbërsit për të pregatitur një pastë të homogene dhe aplikoni atë në zonën e prekur, e përsëris një këtë gjë dyher në ditë për një ja. Vaj i kokosit ka gjithur veti të shumë dhe të fuqishma antiflamatore në një mënyrë efikase, trajton e dhe dhimbje dhe gjurit. Mjafton të ngrohnit 3 minuta vajnë e kokosit dhe pastaj taj të vendosni në gjur, duke masajuar lehtë me duar. E lini të veproj disa orë dhe më pas e shplani, e përsëris një këtë trajtim të pak të në ditë. Më pas duhet të konsultojni me mjekun tuaj për çfarë aplikimit të mundshëm që mund të këshillohet edhe për lehtësimin e dhimbjeve tuaja të gjurit. Dhimbja e gjurit që shfaqet kryesisht gjatë natës mund të prekë kryesisht njerëzit që vuajnë nga artriti. Në raste të tjera ajo shfaqet si pasojë e problemeve të nervave të këmbës, dhimbja mund të bëhet kronike dhe të ndikojë mjaft shumë edhe në cilësinë e gjumit. Por çfarë shkakton dhimbjen e shkakto në dhimbje në gjurit gjatë natës dhe çfarë duhet të bëni dhe lehtësimin e këti problemi në shëndetin tuaj. Osteoartriti dhe reumatizma mund të jenë një shkaktari dhimbjeve të forta të gjurit. Këto shë mund autoimune mund të shkaktojnë në dhimbje të forta të gjurit gjatë natës. Shumë prej pacientëve që vuajnë nga këto shë raportojnë edhe dhimbje të forta të gjurit dhe që gjatë natës kur trupi pushon. Simptomat të tjera që përfshin inflamacionin, mungesën e fleksibilitetit dhe vështirësinë në lëvizje janë në prezente në dhimbjet tuaja. Një tjetër shkaktar i dhimbjeve të gjurit janë inflamacionet të tendinave. Inflamacionit të tendinave prek zakonisht njerëzit që janë mbi ose merren me sporte intensive. Këta njerëz kanë dhimbje të pasershme të gjurit gjatë natës kur trupi është në pushi. Kur kryeni në mënyrë natyrale, mund të keni dhe lehtësime të dhimbjeve të gjurit tuaj. Ka edhe receta të cilat ju vijnë në ndihmë siç është aktiviteti fizik. Si pas të dhënave dhimbja e gjurit, si pas oja artritit mund të shkaktojë duke rënë në pesh ose duke bërë aktivitet fizik dhe reduktojë në mënyrë të ndjeshme. Aktiviteti fizik e bën muskujt për edhe gjurit më të forë. Kompresat e ngrohta janë një dhoj tjetër mënyrë e lehtësimi. Kompresat e ngrohta mbi gjurë në dihme largimin e dhimbjeve në mënyrë naturale. Kompresat mund të mbajnë mi gjurë për 15 minuta. Shafrani i indisë. Shafrani i Indies është efikas më shumë se medikamentet dhe mund të konsumohet çdo ditë për të zbutur simptomat e artritit dhe dhimbjeve të gjurit. Ai mund të pihet çdo ditë si çaj duke u shoqëruar edhe me xhenxhefil. Xhenxhefili. Konsumi i rregullt ditor i xhenxhefilit ofron një zbutje të ndjeshme të dhimbjeve të gjurit gjatë ecjes ose pushimit të trupit. Zjeni 1 cm xhenxhefil në një gotë me ujë. Por si të parandaloni dhimbjet e gjurit gjatë natës, Mjekët dhe ekspertët rekomandojnë hapa dhe më poshtëm për të parandaluar dhimbje dhe gjurit gjatë natës. Sigurohuni të flini në një shtrat të reaqëm që ju mundëson pozicionet e qeda dhe gjumit. Këshillohet të bëni një dusht të ngrohtë të për para gjumit. Mos pini alkohol ose kafe për para gjumit. Bajni këmët pak të ngritura duke vendosur një jastëk, mos kryeni aktivitet të pak të në tre orë për para gjumit. Rekomandojt konsulta me një mjek në rastet kurë vëreni e në tja të gjurit. Dhimbja vazhdojnë për gjatë gjithë natës dhe ditës. Nuk mund të peshoni një rënan të trupit në gjurin tuaj. Kur nuk arini do të flisni për pasojat dhe dhimbjave, gjëa me e mirë që duhet të bëni është edhe për qëndrimi të konsulta me mjeku. Dhimbja e gjurit është një nga problemet më të zakonçme që sigurisht i prek të gjitha gjinit, sidomos pjesën më e madhe preken femrat. Dhimbja e gjunjve janë në të padurueshme dhe therse dhe frenojnë në të rësisht aktivitetin tonë normal fizik. Si pas ekspertve, zakonet e dhimbjeve të gjuri e shëshyrojen me indjet të tyre ku fizimet të levizjeve normale të gjymtyrve, probleme me ngritjen dhe zbritjen dhe gjithashtu në në shkallve, qëndrimin e këmbo se ullur, dhimbje të gjurit mund tje në gjithashtu edhe shkaktar i dhimbjeve të forta dhe te klipsoj në aktivitetet tuaja. Shkaqet më të shpeshta të dhimbjeve të gjurit janë ato të cilat i hasim çdo ditë. Ekspertët thonë se dhimbjet e gjurit ja turbohen kryesisht problemeve direkte, sindrome e dhimbjeve patelo-formal. Në rastin e kësaj sindrome e dhimbja e përfshirë të gjurit është në formën kur në gjithë një shkallët ullë një gjunjët ose bëni ushtrime. Dëmtimi i meniskut. Kjo strukture gjurit dëmtohet ose qajt duke shkaktuar dhimbje të mbrekta dhe e intjet të tij. Në rast të dhida njerëzit duhet të shkojnë në sa më shpejt të mjeku kjerur. Osteoartriti Osteoartriti është një formë më e përapur e artritit të të rriturit, njësi së mundje e romatizmës e cila prek kyqën dhe gjunjën. Osteoartriti i gjurit prek rreth 10% të burave dhe 13% të grave në bimoshën 60 vjeqare. Kjo së mundje mund të shkaktohet nga faktorë të jashtën si që janë dëmtime dhe ashtu edhe nga deformimet të kockave ose nga plakja sugjerohet që disa metoda kret efikase në lehtësimin e dhimbjeve të gjurit përmes të recetave naturale mund të përzgjidhen edhe ushtrimet e duhura për të lehtësuar edhe shëndetin tuaj kockor. Vendos një kompresa me akull në pjesën e gjurit ku keni dhimbje. Jenë bani për 20 minuta dhe më pas bëni këtë ritual të pak të në 3 ose 4 rrë gjatë ditës. Shtrëngoni pjesën e gjurit ku keni dhimbje përmes një fashë elastike. Mundoni të pushoni sa më shumë duke evituar lodhjën e gjunjve bëni ecje të ngadalta të cilat ndihmojnë në, në futjen e gjunjëve në një aktivitet të plotë fizik. Vendos një jashtë të të mëdhenj poshtë gjunjëve tek sa pushoni për të relaksuar problemin tuaj dhe për të evituar komplikacionet e forta. Informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë. Të mos zvendësoj në këshilla nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet të mundshme, masat para pra këndërve ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pas i ta dhe këtë video, do juftoj ati bunit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtetur.